Zonja dhe zotrin rikthehemi sërish në ekranin e servisit publik me intervistën e javës ku tema e kësaj jave është TVSH-a ime. Për herë të parë fillon zbatimi i projektit për kthimin e TVSH-s ku qytetarët do të mund të kthejnë 15% nga tatimin e vlerës së shtuar. Shteti obligohet se do t'u akthej para të gjithë tatim paguesve përmes aplikacionit celular TVSH-a ime. Për të sqaruar tër procedurën për kthimin e TVSH-s dhe të gjitha dilemat që dalin nga ky projekt, bashkë bisedojmë me drejtorin e drejtorisë të ardhurave publike Faruk Omeri. Mirë se takohemi, faleminderit që pranuat ftesën në TVSH-n e ty. Kënaqësi edhe ime. Fillimisht zotëri Omeri, a mund të na shpjegoni tër procedurën e regjistrimit dhe aplikimit për kthimin e TVSH-s? Para se t'ju përgjigjesha në këtë pyetjen që më parashtruat, do më lejoni një konstatim bazuar në faktin se menaxhmenti ekzistues është thellë i përcaktuar për risi, respektivisht për ndryshime në drejtorinë e të hyrave të publike. Mu në këtë kontekst jemi në shumë risi në fazat të ndryshme të implementimit të të njëjtëve. Emrusi përbashkët të gjitha këtyre është gjithsesi përforcimi i mëtejm i kapacitetit institucional të drejtorisë të ardhurave të publike, e cila bazohet në dy shtylla kryesore. E para, dhe me thënë, përmisimi i cilësisë respektivisht i kualitetit të raportet marrëdhënieve në mes qytetarëve dhe drejtorisë për të ardhurat publike, respektivisht obliguesve tatimor, dhe e dyta gjithsesi vendosja e një raporti, kisha me thënë, transparent, një raporti i cili do të ishte bashkëpunues, partneriteti me obliguesit tatimor, respektivisht qytetarët. Në këtë kontekst, gjithsesi projekti për të cilin bëni fjalë, respektivisht projekti TVSH-ja ime, është një ndër projektet të cilët i aplikojmë nga një koriku i këtij viti. Është projekt madhor, është projekt i komplikuar dhe mjaft voluminoz. Për të implementuar të njëjtin, parashifen në dy shtylla. Shtylla e parë është në fakt kushtet bazike të se duhet t'i plotësoj qytetari për të realizuar të drejtën e kthimit të TVSH-s. E para të jetë i moshës së paku 15 vjeçar, e dyta të ketë dokument valid se me të cilën të bëhet identifikimi i të njëjtit i dhënë nga institucioni përkatës i Republikës së Maqedonisë së Veriut, më të tem duhet të jetë gjithsesi shfrytëzues i praktikisht profilit të përqëllimet tatimit personal në të ardhura dhe të ketë llogari transakcioni në njërën nga barcit e qarkullimit pagesor të Republikës së Maqedonisë Veriut. Ma holësisht në lidhje me procedurën e regjistrimit dhe aplikimit të TVSH-s. Gjithsesi, po që se plotësohen kushtet e mësipërme që i përmenda, implementimi apo aplikacioni është shumë i thjeshtë në lidhje me përdorimin e të njëjtit. Së pari, aplikuesi duhet të ketë profilin përcaktues të e tatimit personal në të ardhura, do me thonë duhet të disponojmë me të njëjtin e përdor edhe fjalë kalimin, pastaj sigurisht aplikacioni kërkon edhe modelimin e PIN-it, respektivisht 4 shifrave, më tutje duhet të evidentohet edhe numri i transakcionit të rjedhës, të barcit të qarkullimit pagesor, dhe e gjithë kjo është procedura në lidhje me skenimin e llogarisë fiskale për të kryer kushtet për kthim të njëjtit. Cilat llogari fiskale do të jenë valide për të marrë kthimin e parave, a cilat do të jenë të pavlefshme? Gjithsesi, valide do të jenë në llogarit fiskale të cilat përmbajnë gjithsesi kodin në llogarin fiskale. Më pastaj duhet të përmbajnë vlerat e shumës së tatimit në të dy normat, qoftë 18 apo 5
përqind, dhe të gjitha elementet e përfshira në llogarinë fiskale e cilët duhet të jetë valide. Jo valide është llogaria fiskale e cilën nuk përbën kodin për katës, nuk është valide ajo e cilë është llogari e kompjuterizuar apo kompjuterike, dhe të gjitha llojet e tjera të llogarive. Ata të cilat nuk zotërojnë internetin, telefonat e menqura të themi dhe nuk dinë se si të bëjnë regjistrimin, çfarë procedurë tjetër keni parashikuar për të? Ku duhet të drejtojnë ata? Në këtë rast dua të cek edhe të apeloj tek qytetarët, e di se çdo risi imponon edhe oportunitet, respektivisht produkon rezistencë, mirë po du t'i bindi se më të vërtet procedura e aplikacionit është mjaft e thjesht. Mjafton operacionet që i përmenda, mjafton ndo një i ri pranë tyre të ndihmoj në lidhe me aplikacionin, mirë po kemi para parë, jemi pregatit gjithsesi edhe në të gjithë 36 zyrat e drejtorisë për të radhët publike, jemi pajisur me telefonat menqur, nga të cilët mund të shkarkohet aplikacionin në telefonat të obliguzve të tatimor të cilët nuk i kanë telefonat të tilë. Pastaj, në përmjet kioskeve, të ashtu quajtura, mund të bëhet praktikisht skenimi i llogarive fiskale, dhe gjithsesi të gjithë kapaciteti, të gjithë resurset njerëzore me të cilët disponojmë, respektivisht për këtë qëllim kemi angazhuar edhe volonter, të cilët do të jenë në ndihmë në të qytetarëve për realizimin e këtij projekti madhor, i cili është në interes edhe të qytetarëve. Ku do të pozicionohen ata volonter? Volonterët do të jenë në të gjithë 36 zyrat drejtorisë për hyrjet publike. Këtu desha të ceki se për rajonet rurale kemi para parë edhe sportele mobile, të cilët me orar të paraprakisht publikuar do të vizitojnë edhe vendet rurale, ku do të munden qytetarët të bëjnë implementimin e këtij projekti. Kthimi i TVSH-s ishte pjesë e programit qeveritar. Pse është pritur aq shumë kohë për të filluar zbatimi i këtij projekti në praktik? T'ju them të drejtën, ky projekt është mjaft voluminoz, them, edhe për nga cilësia, edhe për ka sasia. Çfarë do thotë kjo? Kjo do thotë se kërkonte nga drejtoria për të hyrat publike një procedurë më të gjatë rreth implementimit të këtij projekti. Më pastaj, gjithsesi, është projekt interinstitucional, është projekt i përbashkët i qeverisë, i Ministrisë së Financave dhe i Drejtorisë për të hyrat publike. Këtu ne i bëm para pregatitjet e duhura, qysh në fillim në aspektin e asaj që do të thotë regjistrim të qytetarëve për qëllimet e tatimit personal në të ardhura, qysh vitin e kaluam, ashtu që praktikisht tani jemi të gatshëm në aspektin e implementimit të njëjtit. Projektin e fjalë opozita maqedonase e konsideron si populist, ata akuzojnë se me të njëjtin përfitojnë të pasurit, por jo edhe klasa e mesme dhe ajo e ulet të qytetarëve. Cila është e vërteta? Do të më lejoni deklaratat politike kësaj radhe mos i komentoj, do të them vetëm atë se është projekt me të vërtet madhor, është projekt popullor, kisha me thënë, projekt qytetar. Pse e them këtë? E them këtë nga se deri tani shteti gjithmonë përcakton të obligime tatimore ndaj qytetarve. Tani kemi një proces të kundërt. Dhe me thënë, shteti rimburson një pjesë të tatimit në rastin konkret të tatimit të vlerës shtuar, kështu që në këtë aspekt mendoj se është një risi mjaft e madhe dhe si projekt paraqet është autokton praktikisht në ambientin që na rrethon. Më tutje gjithashtu kisha me përmend edhe faktin se praktikisht me këtë projekt arrihen dy qëllime. E para
mendoj se me këtë projekt interesimi qytetarëve për të marrë llogarit fiskale do rritet, me të cilën gjithë drejt për së drejti çmojmë se do të zvoglohet evazioni fiskal në mas të dur, dhe e dyta ajo që është gjithsesi mjaftë rëndësishme është se me këthimin e TVSH-s në vlerë për 15%, praktikisht shteti mundëson në rritjen e standardit të qytetarëve respektivisht familjeve përkatëse. Kush do të fitojë atëherë më shumë e kush më pak para nga ky projekt? Gjithsesi, ligji parashef në këtë drejtim limite, dhe me thanë, valide lëshova parës të them, do tjetë vetëm llogaria fiskale në vlerë deri në 30.000 denar. Mu për këtë arsye, dhe me thanë, bie në ujë tendenca në aspektin asaj se me të vërtet ky projekt është në favor të pasurve. Praktikisht mu për atë shkak janë vënduar edhe limitet me qëllim që të reflektoj respektivisht të jep efektet e duhura për të gjithë qytetarët, sidomos shtresës më të ullët dhe shtresës së mesme. Si pas një për logaritjeje të parafort, sa para do të mund të kthej një familje 4 antarëshe brenda vitit nga këthimi i TVSH-s dhe sa para maksimum do të mund të kthej një person? Janë bërë vlerësime të ndryshme nga aspektet të ndryshme, mirë po sa i përket kësaj çështje edhe kryeministri në konferencën për shtypë respektivisht në promovimin e këtij projektit në qeveri, edhe drejtoresha jonë në pres konferencë, praktikisht dha ca të dhëna, dhe ato janë masë të vërteta, na i kemi bërë simulimet e dura, dhe delse një familje katër antarëshe praktikisht gjatë një viti përfiton parafërsisht një rrogë mesatare diku, më saktë thënë, të 28.800 denar. Brenda vitit. Çfarë lloj shpenzimesh muajore duhet të bëhen që të ketë levardi për të kthyer të vëshën? Shpenzimet këto sigurisht se janë kufiri maksimal i mundshëm i kthimit, mirë po gjithsesi do të varet nga aftësia blerëse sigurisht e konsumatorve, kështu që në fakt shumë e rëndësishme është ai aspekti që thash edhe më parë, aspekti i kujdesit të shtetit për shtresat, sidomos të që janë në nevojë, domethënë, dhe mendoj se për ato edhe shuma të vogla respektivisht ndikojnë në buxhetin familjar, respektivisht në zbutjen e varfërisë. A mund të ketë manipulime me kasat fiskale, për shembull qytetarët të kërkojnë më shumë kasa fiskale në shitblerje të vogla? Mendoj se manipulime të tilla nuk mund të ketë nga disa arsye. Së pari thash se me ligjin për kthimin e TVSH-s është caktuar maksimumi i vlerës llogarisë fiskale për të cilën mund të bëhet kthimi. Pastaj kthimi i TVSH-s bëhet ekskluzivisht në bazë të vlerës së TVSH-s që është e llogaritur në arkën fiskale, ashtu që edhe dhënia apo coptimi, kushtimisht them, i llogarisë fiskale në më tepër llogari fiskale praktikisht jep në fund të njëjtin rezultat. Zotëri Omeria, do të jenë të sigurt të gjitha të dhënat në aplikacionin TVSH ime? Të dhënat gjithsesi do të jenë të sigurta, konform ligjit për mbrojtjen e të dhënave personale. Të dhënat janë të deponuara në drejtorinë për të hyrat publike dhe nuk ka mundësi askush tjetër përveç drejtorisë për të hyrat publike me pas qasje në të njëjtët. Deri ku jemi me aplikacionin TVSH ime për platformën iOS për iPhone-at? Jemi në biseda, e dini edhe vetë edhe mediumet mendoj janë shprehur rreth kësaj. Procedurat aty janë pak më të komplikuara, më të zgjatura, mirë po gjithsesi presim së shpejti edhe këtë dilemë, respektivisht edhe këtë penges me eliminu, ashtu që edhe prej aty të mund të tërhiqet praktikisht aplikacioni.
A keni të dhënë se sa tatë i paguës kanë filluar veç më deri tani të përdorin aplikacionin për kthimin e TVSH-s? Po, e ndjekim në mënyrë të ditëpërditshme situatën në lidhje me problemet, në lidhje me implementimin aplikacionit. Zyrat tona të drejtorisë për detyrat publike në të gjithë qytetet praktikisht janë të frekventuar nga qytetarët dhe sipas të dhënave me të cilët për momentin disponojmë ndikun mbi 20.000 qytetarë, domethënë e kanë implementuar respektivisht e kanë përdorur domethënë aplikacionin përkatës. Sidomos i projekteve tanë. A kanë arritur ankesat pa qartësitë të parë në lidhje me këtë projekt? Gjithsesi, kemi ankesa, ne kemi ekipet të cilët janë në vazhdimisht në kontakt me qytetarët, qoftë në drejtorinë gjenerale, qoftë në drejtoritë regionale, japin përgjigjet e mundshme, japin zgjidhjet e mundshme, edhe deri në këtë moment nuk kemi ndonjë informacion për probleme më serioze në këtë drejtim. A planifikon DAPI të organizoj fushata tjera mediatike për informimin e qytetarëve për kthimin e TVSH-s përmes këtij aplikacioni? Ky është projekti i qeverisë Republikës Maqedonisë së Veriut. Ne vetëm e implementojmë këtë projekt praktikisht. A ekziston si ide, kam fjalën të DAPI? Si ide sigurisht se do ta shohim, koha do të na tregoj në çfarë përmasë, në çfarë forme ekziston nevoja për promovim respektivisht për edukim të qytetarëve në këtë drejtim. Ne jemi të gatshëm për çdo opcion si drejtori për të ardhurat publike. Zotë Romeri, unë e kaq pyetje pata, nëse keni diçka për të shtuar që nuk ju kam pyetur, urdhroni. Kisha më shtuar vetëm atë se për çdo projekt, sidomos për këtë projekt, respektivisht projektin TVSH-ja ime, kemi përkrahjen maksimale të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe Ministrisë së Financave dhe duke falendëruar kësaj, dua të shpreh falendërim të thellë. Kam shpresë edhe tek qytetarët se do ta pranojnë si të tillë dhe me të vërtet do t'i shijojnë benefitet që ofron ky projekt. Zotë Romeri, faleminderit që ishit pjesë e intervistës javore në TVM2. Faleminderit edhe juve, kënaqësi ime. Të nderuar të rishikues, ne këtu e përmbyllim. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.